përse bota e shem me kaq shqetësim një aliancë të re, Kim Jong Un, Vladimir Putin apo edhe Mosk Penian? Po arsye është e thjesht. Putin ka qenë për pjesë më të madhe të kohës I vetmuar në luftën e tij, le të themi, betejën e tij. Ne e dimë që bota ka vendosur sanksione me përjashtim të Bielorusisë, sigurisht. Pastaj në fillimet e saj ndoshta edhe Kina, por Kina duke qenë se është një aktor që gjithmonë I pëlqejnë fitimtarët, kur e pa që gjërat nuk po shkonin edhe mirë me Rusin, edhe pas takimit që pati Xi Jinping me presidentin Putin, përsëri nuk I premtua dhënia armatimit që shpresoi. Pra, është më vetmuar, më shumë shok në kupton që kemi shumë aliancë. Kjo është e para. Pastaj është edhe aspektet pragmatike, sa I dihet që Korea e Veriut kohë të fundit ka flirtuar shumë me idenë e përgatitjes së ushtrisë saj, në fakt ka rritur numrin e njësive të saj në kufirin me Korenë e Jugut. Shumë do të thoshin që kjo është një tregim force, por kjo është edhe në vazhdim e rritjes të fuqisë të imagjinuar ose të perceptuar të Koreas së Veriut. Nga ana tjetër pastaj kemi edhe Rusinë, e cila sigurisht ka nevojë sidomos për artileri. Prej artilerisë, për ata që janë që merren me industrinë e armatimit, janë ndoshta më të jo vetëm të kushtueshmet, por edhe që duan kohë të prodhohen dhe ritmi me të cilën Rusia është duke I harxhuar në pozicionet e tyre defensive këto predha nuk kap me ritmin e prodhimit. Pra është nevojshme që të marrin diku tjetër. Korea e Veriut nga ana tjetër sigurisht ka edhe një interes që përveç ndihmave me ushqim apo ndihme me shërbime bazike që I nevojiten për popullin e tyre, të ketë edhe diçka të tipit fuqizimin e teknologjisë.